Agencia Europiane e Statistikave ka publikuar së fund të donat për jetë gjatësi në lindje që është numëri me satari viteve që një porsa lindur pritë të jetoj bazuar në normat e vdekshmëris midis njerëzve të të gjitha moshave. Skanindeli është rikëthyrë për së rikëti të, të reguesi këtë herë duke analizuar si pas rajoneve të Europos, por edhe si pas gjinis. Në vitin 2020, këtë regues në vëndin tonë është logaritur në 77.4 vjeq me satërisht, si që të regon dhe paracitja grafike në rajonin e qëndrës njerëzit pritë të jetojnë më gjatë me rreth 78.9 vite me satërisht, ndërko që jetë gjatësia e pritur në lindje në jugësh me ulta me 76.2 vite Ndërko në verigje gjatësia e pritur në lindje registrojt në 77.3 vite. Ky të ndryshon në edhe si pas gjenis, ku shifrat në analizuar nga skan intel të regojnë se meshkujt në Shqipëri pritë të jetojnë 73.3 vite, ndërsa femrat 79.6 vite. Referuar të donave të Eurostat, femrat pritë të jetojnë mesatarisht 4.3 vite më shumë se meshkujt, ndërko që në rajonin që ndër pritë të jetojnë 5 vite më shumë. Se përket diferencës me zjetë gjasisë femrave dhe meshkujve në rajonet veri dhe jug, logaritë në 4.4 vite dhe 3.9 vite përkatsisht por si paraqitet jetë gjatësia pritur në lindje mes meshkujve dhe femrave për vëndet e rajonit. Të dhonën nga Agenci Europiane të regojnë se Shqipëria rënditet mes vëndeve të Europës të cilat kanë diferencen më të ullët mes jetë gjatësi së femrave dhe jetë gjatësi së meshkujve. Qësi që për mundë më lartë, logaritë në 4.3 vite. Diferencen më të ullët e ka Islanda, ku femrat pritet të jetojnë në rreth 3 vite më shumë se sa meshkujt. Pas Islandës ndjek në, në rënditje Norvegia me 3.3 vite. Nëse do të flasim për anën tjetër të tabelës, Lituania është vëndi i cili tërheqë më shumë vëmëndje. Lituania ka diferencë në më të lartë të jetë gjatsi së pritur në lindje mes femrave dhe meshkujve. Meshkujt në këtë vënd, pritë të jetojnë 10 vite më pak se femrat, ndërkone në rënditjen në 10 letonia me 9.4 vite diferencë. Estonia dhe Polonia po ashtu rënditën me zvëndeve me diferencën më të lartë me 8.6 vite dhe 8.2 vite respektivisht. Për gjatë viti 2020, mesataria jetë gjatsi së pritur në lindje për bashkimin e ishte 83.2 vite. Skanintel ndër të tjera ka krasuar rajonet e Europës me njëri tjetrin, nga ku duket se jugu Shqipërisë rënditet me zvëndëve të fundit si rajoni me jetë gjatsin më të shkurder të pritur në lindje me 76.2 vite mesatarisht. Jugu rënditet në vënd të 335 nga 395 rajone gjesej në listë të marra në analizë. Në vënd të parë si pas gjatsis në lindje, rënditet ishulli i korsikës rajoni Francës me 84 vite.